E kam provoku shumë kryetarin, ju e dini, sa provokimi sociale, sa mi Serbia, sa mi spioni, sa mi kjo është turp mi thonë, një njerëz ja këtë jetën e vetë ja ka kushtu vendit. Këtë jetën e vetë, sa mi shok ja ka kushtu vendit. Ja ka kushtu çështjes kombëtare, çlirimit të vendit të Kosovës. Generalizojnë sot me dalë me fy, është turbe, turpi i madh është. Ai ka shkuar në kafe, në pi kafe tash me fy njerin, kjo unë se di që shkon kështu. Kështu kam informacion, se unë isha në Prishtinë, isha, po sa erdha pak më herë, po unë erdha, që të takojnë me ta dhe ti thom që mos mërzit. Cili është qëndrimi dhe reagimi i zotit Lushtaku në lidhje me incidentin? Gjatë bisedës që patëm me Tha, me unë si mina ato kështu, ai qëndrimi të tina, jo si gjithë, sa mia është, sa me duhet me ditë një njeri që smuret duhet me i bojt fymit, ne jemi njerëz jemi shqiptarë të këmund s'kim nevojë ta fyjmë njëri tjetrin. Bënë fushatën siç bëhet, jo me sha me fy, jo Serbia jo është jo. jo. Ky djalë, mu më vjen keq e bie djalit, ai ka fy shumë, ja duhet nalin një ditë e përgjithmonë duhet nalin t'i them stop të keqes, se ju si media vetë e dini se ju fyn juve. Se dje më neve të si më na fyn çlirimtarë, po dhe ju vetë ju fyn. Ju pi media ko që ju kanë thonë media të Serbisë. A, Kjo është e vërtetë, nëse s'është e vërtetë, unë s'është e vërtetë, vetë vetë ju ka thonë ju jeni media të Serbisë. A e takuat për shkak të sulmit? Jo, unë Apo për çfarë arsye e takuat sot zotrin Unë jam Lushtaku? kryetari veteranëve të Kosovës, nuk kam drejt takoj me gjithmonë, edhe me Samina, me qytetarë thjesht, edhe me gjitha strukturat e shtetit. Unë jam taku, po për kështu takova me ato që të shpejë keqardhje që kanë ndodhur sot që ju ka thyer dorë kjo, që thojmë ne shqip, ne shqiptarët, mund të kytë telefon me dorë, më thy mund tokë, që që ju ka thyer dorë. Kjo s'ka bos përgatitje, s'ka bos qëllime të këqija, do të çdo sen ka ndodhur top top momentit. Ju ka caktume. thyer në dorë gota, po thoni Ja, apo ju ka si? hyrë në dorë rasti pa dashje, pa përgatitje, pas ne, nuk ka bos qëllime. Në atë kafe, sollë pim kafe gjithë, mot, kim pi bashkë. Mundi mi pyet edhe kamariet, na pim kafe gjithë, kim pi kafe. Po, që ka ndodhur rasti. A të tregoj zoti Lushtaku ndonjë detaj se Jo, se kam pyet, keni të bitin se kam pyet, jo. Jo, se kam, jo, unë veç kam marrë me shok. A Unë erdha me shok, me shoqat, ju veç erdha. Ta shoh edhe të them që inshallah edhe duhet bëhet mirë, duhet me idhu me gjithë, mos provokojmë, ju e dini se jemi fyu në vetë nëpër media, besoj i të rrjetet sociale, se jemi fyu në vetë. Pikërisht me qitë një fyu në vetë. Pikërisht me qitë një ditën e dëshmorën po që fyu në vetë. Edhe në fund më ka inqizu mu më ka qitë, po i them si ki senet mirë. Është një, po them është turp i madh më na fyu neve sot. Unë me 30 operacione, 75% qëllim invaliditetit ne fyem, fyen edhe dëshmorët, se unë jam i gjallë të ke punë. Po shokët e mi kanë vdek, sot do dëshmor fyen me këtyne. Është turp. Ta fysh sa mi dështoki, fysh sa mi Serbia është turp. Marë. Do të jetë një herë për gjithmonë burr të ndalim, mos ma vetë mos s'kem nevojë, ne, s'kemi nevojë të. A mos mund të keq kuptohet mesazhi juaj si përqim i dhunës që duhet të Jo, ndalin jo, e kështu me jo. radhë? A Nuk keni kam dhembshuri për lëndimin e tij apo Çdo sen që ka ndodhur në Kosovë më vjen keq. Ky vend i takon njerëzve që jetojnë. Të jetë duhet me jetu, të jetë. Jo. Mos me jo, larg asaj. S'kem nevojë të kërcu mas kujt, baj më i pshalut, jo. Unë si më duke kërcu a njerit të dem që ka punë nëna, si është shqiptar të ki punë, nuk jam duke kërcuar. Po jam duke thënë që mos fyhem mes veti, s'kem nevojë për një grush vota sot me fy dikonin. Sidomos njerëzit që kanë jap shumë për vendin. Gjatë bisedës.